Një daktilografi nga gjykata penale shkupit që ka gabuar në shtypjen akt gjykimit për rastin tjenti, në mënyrë që të pandehurit të mund të ankohen, kretari apelit të shkupit, Meri Dika, që limish ka dhenë lëndën gjyqtari Gjokoristov, dhe a i me që limish ka zvëritur qështjen që është një rastit të vjetërsohet kështu ka kuzuar sot biznesmeni Fjatsanovski, i cili si pas akë gjikimit e shkallës së partë të gjykatës themelore Shkupni, është dashu të marrë dhe në shpërblim prej gati një mbëdjet milion eurove për rënimin e kompleksit banesor Afaris Kosmos. Aja kuzojt gjyqtarin Risov për këtë shpërdorime që qështja të zvaritet, nda ti do të ngrej pa di dhe dhe në shpërlimin do të akërkoj nga i. A i ka urdhën nga dikush dhe prandaj them se është krimi organizuar dhe këtu është lidhur një grup më i madhë që ka interesa tjera. Prandaj, prokuroria duhet të bëj një jetim dhe të shose ku shana ta është shoqerim kriminal të hënën është parapart që të mbaat seansa e hapur të gjykat apelit për rastin të nëti, gjykata që apelit ka reaguar duki që uajtur të vërtet akuzat e Canoskit. Në maj të vitit e kaluar, gjykata a penale shkupi dënoj ish kre ministrin Nikola Gurevski, ish ministrin e transportit dhe lidhjeve Miljana Kjevski, ish kuretarin e komunës Gazibabës Toni Trajkovski dhe inspektore në atërshme të ndërtimit Elisabeta Najdovska për rënimin e palit shumë të kompleksit kosmos dhe ordëroj që të kompensuar nëzojnë dëmin në vler 11 milion euro. Ata bën ankim në apel dhe pas në ryshimeve në kodin penal. Rastit të jenë ti do të vjetërsohet dhe nuk do të ketë nga kushtë të dëmë shpërvlejti dëmtuari.